Për herë të parë në Shqipëri është shfaqur mbrëmjen e së martës në auditorin e drejtorisë së përgjithshme të arkivave, Era dhe Lisi, realizimi Kosovafil. Era dhe Lisi, realizuan nga regjizori Besim Sahaxhiu në vitin 1979, është produksion i fundit kinematografik që transmetohet pranë DPA-s, si pjesë e reporterit të filmave të përzgjedhur për të shfaqur në kuadrin e 80 vjetorit të çlirimit. Në këtë aktivitet, ishte i pranishëm drejtori përgjithshëm i arkivave Ardit Bido, i cili u shpreh se përmes jetësimit të kësaj nisme, DPA nuk është vetëm se një arkiv, por një alternativë kulturore për publikun kryeqytetas. Më vjen mirë që ndër simbolikat që përzgjodhëm, është që shfaqja e filmit të 12, që një herazi është edhe aktiviteti i fundit nga më shumë se sa 35 aktivitete që kemi ndërmarë për 80 vjetorin e çlirimit, me një film që nuk është i kinostudios shqipriere, por me një film të Kosova filmit. Dhe kjo është një simbolike shumë fisht. Lufta e partizanëve shqiptarë në Kosovë për të çliruar adheun e tyre, jo gjithnjë do të shpërblehej. Ndërsa në fjalën e saj, zëvendësministri e punëve të jashtme Cilda Çepa Nagosti përshëndeti ekranizimin e filmave të kinematografisë vendase si një mundësi për dëshmimin e sakrificave të brezave të moparshëm. Të nderojmë si një pasuri e paçmuar e artit dhe kinematografisë të shqiptarisë. Ky film është një thesar i artit tonë kombëtar dhe një dëshmi e fuqishme e historisë dhe identitetit shqiptar. Filmi Era dhe Lisi na kujton sakrificat e brezave të kaluar dhe sfidat që shqiptarët kanë përballuar për liri dhe dinjitet. Vepra të tilla na vën të gjithë para përgjegjësisë që të rrisim rolin tonë në promovimin e tyre. Në këtë përvjetor me rëndësi historike, evokimi i kujtesës kolektive ka qenë në fokus të veprimtarisë së DPA-s, e cila është angazhuar në këtë drejtim, edhe nëpërmjet shfaqjes së ekspozitave dhe publikimit të botimeve të dedikuara.